Cila mendon që është pjesa më seksi në trupin tënd? Truni, e rrezikshme. Që ato po mendon që të bojnë ma seksi, Që të bojnë ma, ja. Për sa para do të pozoje nudo? Për momentin nuk është që e ku menu atë pjesë, po rrugës të aktrimit si dihet. Kështu që bëma pyetjen më vonë. Okej. Kina ditëve të fundit e ka bo një vendim që krejt influencerat mos me fol nëse se kanë të kry në shkollimin për qatë sen. Nuk janë të specifikun, do me thonë. Veç për senet që kanë shkollimin e kryn. Qysh menon, a është i drejtë që ky vendim edhe a është më aplikuar këtë në Kosovë për influencerat këto? Jo, nuk e menoj që është e drejtë, se faktikisht me shkollë nuk e besoj ose me qa drejtim që ti e kryen nuk e besoj që e fiton eksperiencën e duhur. Do me thonë, nëse ti arrin mu bo e mirë me një fush, arrin me u bo me eksperiencë, me punë, edhe normal me e dash që ato që ti e ban, edhe e shfaq.